Zoti të përzgjodhi ty. S'këputem nga ëndrra gjatë me ty dhe hap sytë, përballë je ti, puthemi dhe nga mesi të mbërthej ty si një fëmijë. Sytë zjarr e për mua fillove dedikimin. I dashur bëm një shenjë që ta di ku je e më fal në ëndërr që të shoh çdo natë. Unë jam në merak si je ti o shpirti im dhe nëm atë puthjen e zjarrtë si e di ti. Që dita ime me ty të jetë si nata magji. Ty të dua shumë, e s'rri dot larg nga ty. Ti je ëndrra dhe mbrekullia ime, ti je ylli. Dhe mos ik, ne jemi të dashuruar të dy. Këtu jam, s'jam larg, kokën te gjoksi, tek magjiket e sy mbyllur mbështetur. E buzët, me buzët e mia të ëmbëlsojnë ty, trupin ta përkëdhel e puth plot dashuri. Ty në shtratin tim, ty, të strehoj o diell. E tani shpirti im po t'i kushton rreshtat. Si në ëndërr, ashtu e zgjuar e përballë, e tani që të shtrëngoj fort në kraharor ty. Pranë jam, aty, ushqehem me aromën, në përjetësi o dashuria ime, falëm sytë, ëmbëlsinë e shkëlqimin tënd dashuri. Këto rreshta t'i dërgon shpirti vetëm ty. Ti besom, po loton lumturia e ka e ka krah, po fluturon qiellin e shtat ti je dashuria. E syri im që të pa sytë u dashurua me ty. Të përqafoj fort e të puth, je shkëlqimi. Ti je krijuar për mua dhe unë për ty. Ty t'i lexoj rreshtat edhe pa i shkruar ti. Ti je përzgjedhur nga Zoti i madh fati im. Shumë faleminderit o Zot. Vajza ka magji. Kristaq Gushi, Gjirokastër.